patrullave policore në gjendje të dobët. Kryeministri Edi Rama i ka bërë të qartë krimit se shteti do ta divorcojë nga policia. Shefi i mazhorancës Edi Rama ndërsa tregoi me dorë Ministrinë e Brendshme, u shpreh se kjo godinë deri pa kohë më parë ka qenë streha e krimit, por tashmë i është këputur njëra këmbë. Është e natyrshme dhe nuk ka asgjë për të çuditur, po të kesh parasysh se vetëm 6 muaj më parë krimi dhe kjo godinë bashkëtonin. Është natyrshme dhe s'ka asgjë për të çuditur, po të kesh parasysh se deri 6 muaj më parë mbi Shqipërinë rëndonte hija shumë e rëndë e konstatimit bërë nga Departamenti Amerikan i Shtetit se mes zyrtarëve më të lartë dhe botës krimit ishin vendosur lidhje që cënonin sigurinë e vendit tonë. Mes policisë shtetit dhe krimit ka ndodhur një divorc i pashëmbull për gjithë këto vite dhe mes shtetit dhe krimit ka filluar një luftë e pashëmbull. Kemi trashëguar një polici të lodhur dhe shumë të lodhur në të gjitha aspektet. Këto 6 muaj krimit i është këputur njëra këmbë. Këmba që kishte këtu këtë godinë. Deklaratat e Ramës erdhën gjatë ceremonisë së prezantimit të imazhit të ri të patrullës Shqiponja dhe vendosjes së kamerave të sigurisë në makinat e policisë së qarkullimit rrugor. Policia mori në përdorim edhe 100 motor durat nga Turqia.